Analisti dhe anëtari LVV-së vetë vendosi, Sadri Ramabaja, ka dalë në përfundimin se zgjedhjet në Veri të Kosovës janë legjitime dhe se mbajtja e tyre është vazhdim i projektit të paqes. Ai përmes një shkrimi në profilin e tij në Facebook ka shkruar për zgjedhjet ku ka thënë se ato impunuan për shkak të Serbisë dhe presidentit Vučić, pas largimit të përfaqësuesve serb nga institucionet. Ramabaja ka thënë se qytetarët serb duhet të përcaktohen se në cilin realitet do të vazhdojnë jetën e tyre. Qytetarët serb në kuadër janë në pozicionin më të vështirë të mundshëm. Ata duhet të përcaktohen për jetën më tëshme bazuar në realitetin politik tashmë të krijuar nga shpallja e Republikës dhe ndërtimi institucioneve të saj dhe në veri, apo do të vazhdojnë jetën paralele plot me iluzione se janë pjesë e Serbisë. Ka shkruar ndër të tjera Ramabaja duke shtuar se Republika e Kosovës, legjitimet e saj bazohet në faktin se ajo përfaqëson një projekt paqeje. Rrjedhimisht, edhe zgjedhjet në veri duhet të konceptuar si realizimi këtij projekti. Sa më shpejt të kuptohet ky fakt, aq më mirë do të ishte si për serbët e Veriut ashtu edhe për Beogradin.